Do shkojmë me Partinë e Lirisë, është nën kryetari Petrit Vasili. Radh parë mbi gjitha përballen me pamundësinë thuajse absolute të paguajnë energjinë elektrike. Është besoj skandaloz të mendosh që pikërisht këta njerëz, të cilët me sakrificat mundin dersën e tyre ndërtuan veprat energjetike në këtë vend, të cilat mundsojnë prodhimin masiv të energjisë dhe me çmim shumë të lirë, nuk kanë asnjë mundësi që të përfitojnë e të mbështeten në një moment shumë delikat jetës së tyre, lidhur pikërisht me energjinë elektrike. Për Partinë e Lirisë, të qëndruarit në mënyrë të përqëndruar dhe pas një devijim i kësaj çështje, është një çështje themelore. Pensionet e mjerueshme të pensionistëve dhe pamundësia e tyre për të përballuar një nevojë jetike siç është energjia elektrike është e papranueshme për ne. Situata bëhet akoma më e rëndë sepse çmimi i energjisë elektrike, siç e mbani mend në vitin 2015, u rrit me 25%. Gjithashtu, pensionistët në një moment të dytë u gënyen dhe u mashtruan sërish nga qeveria, e cila premtoi pasi vendosi taksën e jashtëzakonshme mbi prodhuesit privat të energjisë që do të jepte bonuse për pensionistët. Por ky premtim u bë përpara fushatës zgjedhjeve dhe me të kaluar fushata premtimet u harruan dhe mirimi i pensionistëve vazhdoi të ishte aty e të thelloi gjithmonë më tepër. Pra, vjedhja edhe pensionistëve, thash, qoftë me rritjen e çmimit, me njërën anë, i cili nuk pruri asnjë të mirë, sepse vjedhjet në ndërmarrjet energjetike vazhduan po një lloj, humbjet në rrjet ishin po një lloj, por të gjithë aparatu përdorën për të grabitur e për të vjedhur, me njërën anë dhe mos mbajtje e premtimit për bonusin nga ana tjetër, tregojnë cili është qëndrimi i kësaj qeverie dhe urrejtje e tyre për pensionistët shqiptarë. Çfarë situatë ka vendi? Situata energjetike në vend është krejtësisht e ndryshme nga kohën e parë dhe ka të gjitha mundësitë për të ndihmuar në mënyrë konkrete dhe të menjëhershme pensionistët. Qeveria, shteti ka të gjitha mundësitë dhe në mënyrë të menjëhershme dhe ne propozojmë si Partia e Lirisë publikisht dhe hapur pas një studimi shumë të thelluar të ekspertëve tanë energjetikë dhe ekonomistë që 250 kW në muaj, energji mund të subvencionohen, pra të paguhen nga shteti, për duke siguruar nevojat bazike, siç është ngroja, gatimi dhe higjiena personale. Dhe kjo do të thotë që subvencioni energjisë, pra nga ai subvencion qesharak i cili jepet, aktualisht, minimumi të pesfishohet, duke dhënë mundësi pensionistëve, gjithsesi të marrin më shumë frymë. Dhe në këtë mënyrë, ky propozim konkret i yni si Partia e Lirisë që 250 kW të subvencionohen për të paguar nga shteti për pensionistët, do u jep të mundësi që ata të realizojnë nevojat e tyre më bazike për jetën. A ka mundësi që kjo të bëhet? Pa asnjë diskutim. Sepse vetëm vjedhja masive e qeverisë e ka penguar këtë gjë. Faktet flasin vetë. Çmimi i energjisë në Europën kontinentale për vitin 2024 është parashikuar të jetë mesatarisht 75 euro për megawatt orë. Pra do të thotë, është një lajm i shkëlqyer, kthehemi në nivelet plotësisht normale të para pandemisë dhe pra kostot e importit mundsojnë që të ulet në mënyrë të dukshme tarifat për konsumatorin familjar. Rënja e kursit të euros nga 12.4 lek në thuajse 20% një rënje do të thotë që sot të kemi mundësi, pra në shitje energjisë të kemi një avantazh akoma dhe shumë herë më të madh dhe më të vërtetshëm se më parë. Gjithashtu, eksporti neto, pra që Shqipëria është eksportues neto i energjisë, është i rrit ndërtuar në mënyrë të dukshme dhe 12% e sasisë së energjisë, pra 0.92 terawatt, është një energji të cilën ka qenë një energji e cila krijon të ardhurat jashtëzakonisht të mëdha. Gjithashtu, të mos harrojmë një realitet të reja shumë të rëndësishme, që konsumatorët privat, të lidhur në 6, 10, 20, 35 kW, kanë dalë në treg të lirë dhe nuk përfitojnë më nga shërbimi universal i energjisë, i cili është ai që u shërben dhe mbështet konsumatorët familjarë.
Gjithashtu, të mos harrojmë që vetë prodhuesit, pra ata që prodhojnë vetë energjinë elektrike, kanë instaluar 160 megawatt me financat e tyre, pra vetë ata, pa kontributet e shtetit, dhe kontribojnë në bilancë energjitik me 0,25 terawatt, dhe teknikisht kanë reduktuar ata vetë humje në rjet një sasi tepër të lartë. Pra, është krejtësisht e mundur, jo vetëm në radhë parë pensionistët shqiptarë, ata dhe vetëm ata, sepse janë shtresa më e varfër, më e goditur, që marrin pensionet të mjeruara, të ndihmohet, por janë të gjitha mundësitë që edhe për konsumatorët familjar në përgjithësi, çmimi nga 12.4 lek, të ulet në mënyrë më njëherëshme në 9 lek, për të dhënë atyre mundësi të gjithëve për të marrë frymë, sepse në fund fund janë të gjithë në goditje e rritjes çmimeve dhe të gjitha ngarkesave të tjera të cilat ua bëjnë jetën të pamundur. Por në mënyrë të veçantë, pensionistët shqiptar, kjo situatë nuk pret, sepse elementet bazik të jetës tyre e kanë bërë që fundi muajit dita e një pensionistit jetë shumë e rëndë, sepse ai nuk ka asnjë mundësi objektive të shtyjë muajin. Duke ditur që çfarë shpenzime është jashtëzakonshme duhen për barnat, shpesh dhe ato të parritshme. 60% duhet për ushqimin. Mendoni se çdo të thotë një mosdhënie e mbështetjes për energjinë elektrike. Ndaj, propozimi i Partisë Lirisë, shumë thellësisht i studiuar dhe krejtësisht i realizueshëm, asgjë në raport me vjedhjen e miliardave që kjo qeveri bën, pra ky subvencion i 250 kW-ve, që sigurojnë elementet bazike të jetës pensionistëve, është plotësisht një element konkret dhe që tërësisht i realizueshëm. Sigurisht, ne do të vazhdojmë dhe do të bëjmë edhe propozimet konkrete, edhe për ndryshimin e ligjeve përkatëse të energjisë, sepse situata në vend ka ndryshuar në mënyrë të dukshme. Elementet që ligji garanton për mospasje diskriminimi nuk respektohen, pasi kuptohet njerëz me të ardhura shumë të ndryshme dhe njerëz me të ardhura të mjerueshme si pensionistët paguajnë afërsisht një lloj. Dhe kjo është e papranueshme. Dhe themeli i ligjit ka qenë për të ruajtur shtresat e varfra në radh par pensionistët nga ky diskriminim. Pra, duhet dhënë mbështetje, ky është themeli i ligjit. Së dyti, situata energjetike ka ndryshuar rrënjësisht pasi janë shtuar shumë faktorë të ri. Mënyrat e se si shitet energjia, shumë prodhues lokal të energjisë, pra realitetet energjetike janë shtuar në realitetin shqiptar dhe gjithmonë më shumë janë krijuar mundësitë që të furnizohen me çmime shumë të mira pensionistët në radhë parë, po dhe gjithë qytetarët shqiptarë në radhë dytë. Dhe të gjitha këto realitete të reja bëjnë krejtësisht abuzive, grabiçare, pra një hajdutëri të pastër që kjo situatë që ndryshon në mënyrë të tillë, pra i ka të gjitha mundësitë të mos reflektojë në radhë parë tek shtresa më goditur, më varfër, më pamështetur, sikurse janë pensionistët shqiptar. Ndaj ne me konsekuencë të pandryshuar në mënyrë të përditshme vetë dhe me gjithë ekspertët tanë do të vazhdojmë të propozojmë dhe të përpilojmë alternativa gjithmonë më konkrete, gjithmonë më të prekshme, që pensionistët shqiptar ta ndjejnë mbështetjen e shtetit, ta ndjejnë ndihmën e tij, ta ndjejnë që nuk janë të lënë me njëan dhe të vetmuar, po ka se kush mendon për ta. Ndaj sot ishim me këtë propozim konkret, por në ditët që do të vinë do të ketë sërish propozime të tjera, edhe për çështje të tjera, të cilat do të bëjnë të mundur një trajtim në tërësinë e vet të gjithë problemit të pensionistëve shqiptarë në vendin tonë. Ju faleminderit.